Në qytetin e Durrësit prej disa vitesh ka nisur të lulëzoj edhe një sport mjaft i veçantë, por që ka të rrequr vëmendjen për shkak se përfshin çdo lloj moshe dhe seksi. Kanë gjallur interes tek ata që ushtrojnë. Qitja me harg është sporti që ka nisur të lulëzoj edhe në vendin tonë, dhe në qytetin e Durrësit tani më ai ka sportistët të cilët e ushtrojnë, por që e kanë bërë të njohur edhe jashtë kufive. Shoqata shqiptare e hargut ka organizuar ditën e djeshme kampionatin kombëtar të qitjes, aktiviteti i cili ka bërë bashk disa skuadra nga Shqipëria dhe Kosova. Kampionati me harg në ambiente të mbyllura, sipas presidentit të Shoqatës Shqiptare të Arkut, Vajo Malo, ishte planifikuar për të zhvilluar në fillim të këtij muaji, por që u shty në kohë për shkak të situatës së post-tërmetit. Ai shprehet se ky sport gjithmonë më shumë po tërheq vëmendjen e grupmoshave të ndryshme. Ky është kampionati në sallat mbyllura që organizon Shoqata Shqiptare e Arkut. Është një aktivitet vjetor. Ne kishim planifikuar që ky aktivitet të bëjë mbar kombëtar, ku të ishte e përfshirë edhe Federata e Shigjetarisë Kosovës, në kuadrin e bashkëpunimit që ne kemi me Kosovën. Por, me qënë se parashikimi ishte për të zhvilluar me datë 1 dhjetor, dhe prej fatkesisë të tërmetit që ndodhi këtu, u detyruam të shtym për ditën e sotme, ku marrin pjesë rreth 20 shigjetar të moshave të ndryshme, nga fëmijë të vegjël deri ke moshë madhe, dhe e mira e këtij sporti ky është që nuk ka kufi moshe për aktivitet, për të marrë me këtë lloj sporti. Dhe me këtë rast dëshiroj të falenderoj ekipin e Teutës me në krye trajnerin Elvin Shytej, i cili bashkë me ekipin e tij dhe klubin Teuta na bën të mundur që ta zhvillojmë këtë aktivitet në pallatin e sportit të Durrësit në kushte shumë të mira sigurisht. Ndërsa trajneri i skuadrës së Teutës Elvin Shytaj u shpreh se në këtë kampionat marrin pjesë mbi 20 sportistë, ndërkohë që kjo shoqatë e ka kthyer në një traditë zhvillimin e këtij kampionati. Atëherë, është kënaqësi që arritëm të sjellim kampionatin kombëtar pikërisht në Durrës të shigjetarisë. Ky është e sportiri, por jo që njerëz si ne që e duam këtë gjë, domethënë, gjejm hapësirat dhe mundësitë që ta praktikojmë. Shpresojmë që të jetë edhe një mesazh pozitiv aq më tepër për atë që ndodhi edhe qytetit. Ishte i programuar që të bënte çimur më para, por jemi të lumtur që e arritëm ta sjellim edhe tani. Ne përmes gati 2 vitesh kemi krijuar ekipin e Teutës të shigjetarisë dhe për fatin tonë të mirë mund të themi që vazhdojmë ta praktikojmë pikërisht në pallatin e sportit në Mazan Gjala, dhe falenderojmë edhe pikërisht dhe klubin që na mundson domethënë këtë stërvitemi këtu. Dhe siç e shikoni, arritëm që të sjellim edhe një kampionat kombëtar pikërisht sot në Durrës.